I nderuar i vëlla, po sikur ta pjesim veten tonë. Në një moment kur kemi qenë duke vepruar diçka që ka Allahu Dhul Gjelal në e këndaluar, për një qast të ndalemi dhe të drejtojmi vetes tonë me pyetjen, çfarë jemi duke bërë? A jemi të vetëdijshëm se Allahu është duke na parë? A jemi të vetëdijshëm se kemi për të vdekur? A jemi të vetëdijshëm se para Allahut kemi medal? Dhe llogarisë për veprimin që jemi duke bërë nuk kemi mundësi për të ikur. E kam fjalën o vëllezër të dashur për llojin e pyetjeve që nëse nuk ja kemi bërë vetes tonë, kjo s'do të thotë se kemi bërë për të tjerët. Për shembull, në një rast kur dikush të ka lënduar, të ka dëmtuar, të ka mërzitur, të ka bërë me lotë, dhe ti tani nuk ke mundësi t'ja kthesh të njëjtën gjë, nuk ke mundësi t'ja bësh të njëjtën gjë, dhe krejt çfarë mund t'i thuash është duke e parë në sy dhe duke i thonë, e si ma bërë o vllakët? E si më lëndove deri në këtë pikë? A nuk je i vetëdijshëm se ke për të vdekur? A nuk je i vetëdijshëm se përgjithmonë në këtë dunja s'ke për të qëndruar? A nuk je i vetëdijshëm se Allahu këtë veprim tëndin ndaj meje ka regjistruar? Dhe përgjithë këtë në llogari ka për të marrë? Ose shpesh herë ndodh që dikush i mërzitur dhe i lodhur të vjen të qanë një hallë tek ne dhe na flet për dikën se si e ka dëmtuar, si jetën ja ka shkatruar, dhe ti e dëgjon me vëmendje dhe nuk të besohet atë çfarë je duke dëgjuar. S'ka mundësi që njeriu deri në atë pikë të jetë i lig dhe deri në atë pikë të ketë arritur sa që të mos ketë as pak mëshirë dhe i vetëdijshëm t'ja shkatroj jetën dhe t'ja shkatroj familjen dikuj. Dhe pas krejt asaj çfarë dëgjon, ti ngjelesh pa asnjë koment. Dhe krejt çfarë thu është thjesht, a e beson vdekjen kë njeri? A e din moraj se ka Zot? A e din moraj se nuk mund t'i ikë llogarisë Allahu Dhul Gjelal? E vëllezër të dashur, nëse dëshiron që të mos arrish në këtë pikë, nëse dëshiron që dikush të mos të përmend në këtë mënyrë, pyet veten tënde, merren llogari veten tënde, para se njerëzit flasin për ti. Në momente kur i shkel ligjet e Zotit, në momente kur i përgojon njerëzit, në momente kur punon kundër njerëzve, ndalu për pak minuta, thuaj vetes tënde çka je duke bërë, ku je duke shkuar, çfarë je duke menduar. Prandaj, më herët thamë se Allahu Dhul Gjelal dhe pejgamberi a.s. neve në thret që të meremi me veten tonë, të shohim gabimet tona, para se të flasëm dhe të shohim gabimet e të tjerëve. Në hadith që transmeton Ebu Hurera, shohim se si pejgamberi a.s. ka krahasuar një kategoritë njerëzve të cilat janë në gjendje të gëvlezrit e tyre, të këtë tjerët, të shojnë edhe një qërpik, por se nuk shojnë trungun e hurmës të gvetja e tyre. Të tjerët për një gabim shumë të vogël, i gjikojnë, flasin për gabime shumë të imta, kur është në pjetje tjetri, ndërsa nuk e shë se është duke bërë disa gabime shumë të mdhaja në vetën e ti, në jetën e ti, ndaj njerëzve me cilët është duke jetuar. Prandaj, shiko Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, në thret që të ruajmë veten tonë, para se të shojmë të tjerët, të kujdesimi për gabimet tona, para se të shojmë gabimet e të tjerëve. Ja e juhe ledhine amenu, o ju që keni besuar, o ju që i keni zënë besë Zotit, o ju që i thoni vetës musliman, o ju që për liber dhe udhërëfyjes në këtë jetë keni pranuar që tjetë Kur'ani, ku enfusekum ruajeni vetën tuaj, o ehlikum nara, dhe të afërmit familje tuaja nga zjarit gjehenemit. Thuaj o vla, vetës tënde më shpesh pyetjen,
A do të shpëtoj unë nga zjarë i gjehenemit? A thua është razi Zoti me punët që unë jam duke i bërë? Në mbrëmje, kur qëkosh në shtëpi, mendo pak çfarë bërë mbrenda ditës, se nuk të bën dobi fakti që ke jetuar një ditë, ke kaluar një ditë, dhe në mbrëmje të ulesh me shokët, dhe nga mëngjesi të mundohesh që të gjikosh njerëzi çfarë ke parë, kush çka ka lëvizur, kush çfarë ka thënë, ndërsa të harrosh veten tënde. Është e çuditshme puna e njerëzve, si qajnë dhe mërziten kur ju humbë një prej të afërmve të tyre, ndërsa nuk mërziten se ju ka vdekur zemra e tyre dhe nuk ndjejnë më mëkatin dhe gjunahin që janë duke bërë. Është edhe më e çuditshme puna e atyre njerëzve të cilët i shojnë të metat e të tjerëve, por nuk shojnë të metat e tyre. Gjithë jeta e tyre ju ka kaluar duke u marrë me filanin dhe me halanin. Ndërsa, nëse e pjetë kur e ke marrë në llogari vetën tënde, do shta bajgi do vite i ka, bajgi do dit i ka kaluar në këtë dënja, do vite i ka hargjuar, por se kur nuk e ka marrë në llogari vetën e ti. Prandaj, të nderuar vëllezër, Allahu Dhul Gjelal ka siguruar që ti pushon trupi një njeriu dhe ta ketë rahat zemrën një njeri i cili merret me veten e tij. Por kur wallahi s'ka për të pasur trup të pushuar dhe zemër të qetë dhe mendje të rahatuar, një njeri i cili merret me gabimet dhe me të metat e të tjerëve. Pastaj njeriu i cili ka frikë Allahu Dhul Gjelal, njeriu i cili është i devotshëm, wallahi dhe billahi, kjo njeri merret me veten e ti. Shikoni sa bukur, sa qartë dhe sa mirë e kanë krahasuar shembullin e këti njeriu që e ka frikë Allahun Dhul Gjelal dhe që merret me veten e ti dietarët. Një njeri që është i smut, lufton me një smundje, ka dhimbje, a mund kjo njeri të mendoj smundjen e tjetrit? A mund kjo njeri këtë hapsir për të menduar për dikë tjetër? Jo, nëse ka dhimbje në jetën e ti, në trupin e ti, dhe ky mundohet të gjej rrugë, të gjej zgjidhje, për të rahatuar veten e ti, dhe për të tejkaluar smundjen e ti. Dhe njeriu i cili e ka frikë Zotin, njeriu i cili beson fuqishëm se do të del para Allahut për dhënë llogari, nuk ka kohë që të merret me të metet e të tjerëve. Kur ai është duke shkelur me dy këmbë, mbi mëkate të caktuara dhe mbi rregulla të caktuara në jetën e tij para Allahut Dhul Gjelal. Prandaj të nderuar dhe të dashur vëllezër, këtë dunja kalon shpejt. Fundin asnjëri nga ne nuk e di. Prandaj nuk kemi kohë për të humbur. Ta marrëm veten tonë në llogari. Edhe aty ku shohim se jemi gabim, të ndryshojmë, sepse duam apo nuk duam ne, do të vjen momenti kur ne do duhet të japim llogari para Allahut, por se vetëm llogari do të japim, por nuk kemi hapësirë dhe mundësi për ndryshim, ashtu siç kemi sot derisa jemi gjallë.